Roma, po ndiqni edicionin e lajmeve në agjencinë telegrafike shqiptare. Presidenti i Partive Popullore Evropiane, Wilfried Martens, ka deklaruar se opozita në Shqipëri duhet të pranojë rezultatin e zgjedhjeve parlamentare të 28 qershorit të vitit të kaluar, pasi ato ishin të dershme. Këtë deklarat Martens e bëri gjatë një konference të përbashkët për shtyp me kryeministrin Sali Berisha, pas samitit të Partive Popullore Evropiane që u mbajt në Bruksel. Një gjë duhet të pranohet nga opozita, se këto zgjedhje ishin të ndershme, theksoi Martens. Kryeministri Sali Berisha ka komentuar rezultatin e hetimit të prokurorisë së Shkodrës, e cila pas hapjes së kutive të votimit në 4 qendra të këtij qarku, nuk gjeti asnjë element të manipulimit të rezultatit të zgjedhjeve të 28 qershorit të vitit të kaluar. Nga Brukseli, ku mori pjesë në samitin e Partive Popullore Evropiane, kryeministri tha se numërimi i votave në Shkodër tregoi se përse Rama u tërhoq nga kërkesa e hapjes së kutive. Specialist holandez të digave do të mbështesin homologët e tyre shqiptar në projektin për thellimin e lumit Buna, i cili do të shmangte edhe përmbytjet në Shkodër. Specialistët holandez do të vëzhgojnë terreni në ditët në vijim, ndërsa janë informuar nga ministri i Mjedisit Fatmir Mediu dhe për marrëveshjen e firmosur pak ditë më parë me Malin e Zi për thellimin e shtratit të lumit Buna. Holanda është një vend që ka përvojë të madhe me digat. Policia rrugore ka përforcuar shërbimet në akset kombëtare, ku qarkullimi i mjeteve paraqitet i vështirë për shkak të rreshjeve të dëborës që kanë përfshirë prej dy ditësh pothuajse gjithë territorin e vendit. Disa akse nacionale nga veriu në jug janë të kalueshme vetëm me zinxhir, ndërsa shumë rrugë rurale në Dibër, Puk, Librazh dhe Korçë janë të pakalueshme dhe po punohet për t'i hapur ato. Rreshjet të dendura dëbore përfshijnë të Premten dhe Tiranën e Durrësit. Kryeministri i Kosovës Ashim Thaçi e ka cilësuar si skandaloz raportin e antarit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, Dick Martin, për përfshirjen e tij dhe pjesëtarëve të IŠÇK-s në trafikun e organeve njerëzore. Thaçi i quajti shpifje dhe gënjeshtra akuzat e ngritura nga Dick Martin, të cilat siç tha ai janë hetuar më parë nga institucionet e drejtësisë ndërkombëtare dhe në të gjitha rastet është vërtetuar se nuk ka asnjë bazë për to. Ai u shpreh se akuzat të tilla janë motivuar politikisht me qëllim dëmtimin e shtetit të Kosovës. Ndaj akuzave të Dick Martin kanë reaguar dhe autoritetet e larta të Shqipërisë, të cilat i kanë quajtur ato të pa bazë.